Ne mi shdashur imi rikthyer në pjesën e dytë programit, ora shënon vetëm 8:10 minuta 11 sa po shkoj. Do të flasim tani për jetën e kirurgut, edhe shpesher flasim për sukseset e një kirurgu dhe më saksisht e një neurokirurgu, edhe është një temë që nuk përfundon kur. Megjithatë, po të mendojmë dhe anën tjetër medaljes, është edhe për ato rreziqet që ndodhin edhe rreziqet që përfshin të bërit një operacion, të kryerit një ndërhyrje, sidomos nëse bëhet fjalë për neurokirurgji, gabimet ndonjëherë kushtojnë shumë. Megjithatë, ka një libër, është një libër i cili quhet Rrëfimet Jeta si kirurg i trurit nga profesor doktor Henry Marsh. Nuk është emër i panjohur për ne në Shqipëri, ja ku është libri, sepse është 40 vite. Absolutisht, përveç se 40 vite karrierë, edhe karrierë suksesshme me ulje ngritjet e veta, ka qenë i ftuar në program së bashku me doktor Petrelin edhe përpara dy sezonesh tek ne, rikthehen këtë herë në studio. Mirëmëngjes, mirë se vini. Zonja e zotrimi, prezantojmë doktor Henry Marsh, neurokirurg, gjithashtu doktor Mentor Petrela, gjithashtu neurokirurg. Mirë se vini në program. Mirëmëngjes. Faleminderit. Tani jetën si kirurg unë nuk e imagjinoj dot. Nuk e di ti ori. Ja, gjithashtu një gjë më të vështira që mund të imagjinoj. Besoj që duhet të jetë diçka e mbinatyrshme në mënyrën se si neurokirurgu mund të shpëtoj jetë, por ashtu siç dhe vetë doktori ka shkruar në librin e tij, kirurgjitë e mjaftë keqe marshojnë para meje si fantazma, thotë vetë Henry Marsh, që e kemi sot në studio për të na folur më shumë edhe për jetën e tij si kirurg, por tani në moshë të pensionit. Ndërkohë që ky është botimi juaj i dytë apo jo, profesor? Yes, that's right. Yes. With both my books, me të dy librat e mi, unë kam dashur të heq këtë mitologji në lidhje me kirurgët. Ne nuk jemi të mbinatyrshëm, jemi thjesht një të zakonshme njerëzore, të cilët bëjmë një punë shumë të vështirë. Dhe shumë njerëz mendojnë që çfarë është e vështirë me operacionet është puna me dorë, por kjo është fakt puna e lehtë, pasi më një herë pasi trajnohesh, është mjaft e lehtë për ty. Pjesa e vështirë është stresi psikologjik i të qenurit të pasurit përgjegjësi për jetën e pacientëve, dhe sidomos kur gjërat nuk shkojnë mirë. Edhe sigurisht shpesh ato gjërat nuk shkojnë siç duhet. Dhe në librin tuaj është kjo, le të themi, pjesa kryesore, gabimet, ajo se çfarë ju doni të thoni brezit të ri të neurokirurgëve që në fund të ditës të kenë ata një mbarvajtje më të mirë të gjithë karrierës së tyre, por edhe të numrit të gabimeve që mund të kenë, edhe mënyrës se si këto gabime ndikojnë pastaj. Well, I think I'm often asked. Mendojsh, I've not completely retired yet. Unë nuk kam dalë ende në pension plotësisht, ende bëj disa ndërhyrje, edhe pse shumicën e kohës e shpenzoj duke dhënë mësim apo duke shkruar libra. Pra këshilla që unë do t'jap doktorëve të ri është e njëjta. Gjithmonë kërkoni përndim. Nëse ju nuk jeni të sigurt se çfarë duhet të bëni, asnjë kërkoni përndim. Gjenerata ime doktorëve, ne kemi trajnuar pra neve te epoka jo, nëse kërkoje përndim nuk je burri vërtet, je dobët. Dhe mendoj se kjo është një filozofi nga e cila duhet të largohemi, dhe mjekësia moderne është e gjithë ka të bëjë gjitha me punën në grup dhe jo me veprimet individuale heroike që do bëjë njëri. Në kohën e sotme nuk mund të bësh të zhvillim të vërtet në mjekësi nëse nuk punon si një ekip. Ekipi ka nevojë për një lider. Nuk po them që kjo është anarki, por ideja e një kirurgu individ cili di gjithçka dhe mund të bëjë gjithçka është e gabuar. Dhe duhet të largohemi nga ky mendim të vëmë tek shkutalem tek shkuara. Profesor Petrela, ju keni përkthyer edhe librin e parë të doktor Marsh. Tani në pjesën gjatkohës që e keni përkthyer, çfarë ju ka bërë përshtypje edhe mbi gjitha ku ndryshon libri i parë nga ky i dytë? Profesor Kopertina, sado me kalimin e kohës vjen e zbukurohet, bëhet më interesante. Çështja është në brëndësi. Është vërtet, është domthon libri i dytë që në ndryshim me të parin është më tepër në drejtim të aspektit filozofik të jetës, të jetës kirurgut dhe të jetës në relacionet me pacientin. Natyrisht unë kam theksuar në ato të më përparshme, kur ne si lexues, kur lexojmë në përgjithësi, mendojmë. Leximi vetë të stimulon mendimin. Absolutisht. Kur shkruan
është gjithë tjetër, si që ka kapacitetin Henry, që është, atë që tha, është lider, jo në nivel nacional, po kjo është lider internacional, në nivel në, jo vëtëm të neurokirurgjisë. Kur shkruan, në përgjithësi duhet me ndosh shumë. Shkrimi kërkon mendim, qofse e para është ndrim, shkrimi është mendim. Kur bën përkthimin, sidomos në librin e Henryt me anglishten, që vetëm në gjuhën e Shakespeare-it janë 28,000 është fjalor, 28,000 fjalë, do të mendohesh shumë se je gjithmonë atë ndjenjën e fajit se mos po bëj gabim duke e tradhtu. Me që po flasë për gabimet. Mesajin, me që po flasë për gabimet dhe po bëjë unë gabim në Shqipë. Por në stilin që e ka të shkrujtme dhe narracionin që bënë, Henry është i përtypshëm, do më thënë, në Shqipë, për ta përkthyer në Shqipë, dhe besoj që bashkë me Florian Dashin, që me të thënë drejtën është një Flori, e kam thënë dhe herë tjerë, Flori me i, me pik, të manë në fund. Është Flori. Po, edhe është të manë në shtullë. Besoj që kemi arritë qëllimit që të kalojmë mesazhin në Shqip. Absolutisht. Një nga pyetjet që unë i bëra profesor Petrelës teksa prisnim të hynim në transmetim është që në këtë orar i bie në një ditë tjetër duhet të ishit në sallën e operacionit duke kryer ndërhyrje. Duke ditur sa shumë i zënë jeni, duke ditur shumë mirë se sa vështirë është gjesh kohë, ju s'po flas për gjëra personale, po edhe të përkthesh një libër. Po të përkthesh një libër tani që do gjatë për kushtim. Si arrin të menaxhosh kohën? Je bërë mjeshtër i menaxhimit të kohës? Se është aftësim vete. Spari, po ju them që unë nuk mbaj ose kam mbajt kur celular. Tas agent, okay, celular. Po si kontakton njerëzit me ju? Po gjen mënyrën. Ata që duan gjen. Nga halli çketet. Dhe mbesoj gjen. Jo, edhe miq që nuk e kanë nga halli. Okay. M'gjen. E para është kjo. E dyta, nuk konsumoj shumë kohë, përveç informacioneve që mund të kem që duhet të marrë nga këshu, nuk konsumoj shumë informacionet e ekranit. Se më duke tjerë që është bëhë shumë pasiv. Humbje kohë. Po, jo, është pasiv, bëhë pasiv. Po, doktor... Jo, do të merë gjërat pasiv. Por kjo nuk është në favor të kësajtë se jemi këtu për këtë punë, që të kalem mesajin, por që ajo që është më e rëndësishme është që kohën po të dush ta menaxhosh, gjen kohë edhe kur të shofish emisionin si sot, gjen kohën edhe kur do të jesh selektiv, që të mos rrish kohë si shof shpesh i rrin përpara. Po me sa dion ju ndihmon ose më saktë menaxhimin e kohës e keni me dashuri. Atë shi koha është gjë. Tamam, keni me dashuri. Me dashuri, është flori, po është me dashuri, koha është flori, po do të kesh çik dashuri. Tani për të rikthyer librit, edhe një pyetje për të dy profesorët, e do doja shumë mendimin e dyve. Në momentin që diçka shkon keq, dhe jo çdo gjë këtë përpiqemi të themi, jo çdo gjë është në dorën tonë. Qofsh neurokirurg apo qofsh edhe një ekonomist diku në një firmë. Në momentin që nuk arrini dot të shpëtoni jetën e dikujt, edhe shumë gjëra janë në dorën tuaj në momentin e kryes në rryes. Kjo gjë, atë mbrëmje, atë dark, kur mendoni, kur shtrini për të fjetur, ju duket sikur ju largon pak sa nga Zoti, ju deprimon pak, futeni një lloj gjendje. Ose ja afro në rastin që gjithçka ka shkuar me sukses. Po e kam më shumë te gabimet, më shumë te pjesa kur diçka shkon keq. When I was younger, when I became an independent senior doctor, edhe u bëra një doktor i pavarur, things went badly, kur gjërat shkonin keq, unë do të ndjehesha shumë keq për javë të tëra. Ato ndjesi do të dominonin jetën time, po unë do të shkoja të vazhdoja të punoja se kisha edhe më shumë pacient për të trajtuar, edhe kështu që vazhdon. Pas shumë vitesh, if things went badly, nëse gjërat shkojnë keq, I also felt very bad. Unë gjithashtu ndjehesh shumë keq për atë gjë. Por pas disa ditësh, unë kisha mësuar që këto gjëra ndodhin. Edhe gjithashtu ndërsa rritesh dhe plakësh, atëherë mbledh më shumë suksese, pra kur ka një rezultat i keq, ka një rezultat keq, atëherë mendoj se shumicën e rasteve pacientët e mi që dalin. Është shumë e vështirë kur fillon karrierën si një doktor i pavarur. Mbaj mend fatkesin time të parë dhe ishte diçka e tmerrshme vërtet, sepse nuk kisha shumë suksese për t'i kujtuar vetes dhe për të gëzuar. Por e gjitha në lidhje me mjekësinë është pse triumfet janë vërtet triumfe. Është për shkak se kemi fatkesi. Nëse çdo operacion do të ishte i vështirë, nëse çdo njëri prej tyre do të shkonte mirë, atëherë nuk do të ishte asgjë veçantë me të. Ne themi në anglisht
ti duhet të shkosh në rrymën, duhet të mësosh të jetosh me gjërat e këqija. Edhe gjithashtu, nëse bëhet një gabim, atëherë gabimi im apo gabimi i kolegut tim, gjëra e rëndësishme është të mësojmë nga këto gjëra. Me shpresë që nuk do ta bëjmë atë sërish më vonë. Edhe gjithçka çfarë është e rëndësishme është ti thuash doktorëve të ri apo të kolegëve lidhje me gabimin, ta diskutoni atë në mënyrë të hapur, në mënyrë që të mësoni, të gjithë të mësoni nga kjo. Shumicën e jetës sonë mësojmë nga gabimet. Suksesi është keq për ne. Suksesi na bën të kënaqim me veten, në humbasim atë kënaqësim. Pse politikanët përpinë gjithmonë të shtypin lirin, sepse nuk lirin e shtypit, sepse nuk duan të kritikohen, nuk duan të thuhat gabimet që ato bëjnë. Edhe më pas jetë atyre bëhet e lehtë dhe pastaj bën më shumë gabime, sepse ato nuk janë më të hapur për gjërat. Profesor Petrella, një njëta pyetje. Këto i përmlodhi Henry kaq bukur sa që unë nuk di se çfarë të shtoj më tepër, po që ajo që është në... Come on, you can say something. Yeah, I will just go in dream, in dreams, that when we have... Sorry. Kur ndodhin këto mos sukseset, që vjen, që dihet ajo që është nuk ka, gabimi është njerëzor, ne nuk mund të jemi zotër që s'bëjmë gabim, si që mendojnë në teologi. Po, ajo që të pak të në eksperiencë, të bësh ëndra me smurin. Në qoftë se i smuri ka dalë mas operacionit dhe ti ke pas një ashtu që është në ato, mund të shkoj në koma në disa ditë, atyre, pa ajo është gjë më të mërshme. Mm-hmm. Që i bënë ëndra, të bënë shef ëndra gjithë natë një gjumë i mizerabël, që ashtu, plus pasaj që gjatë gjithë ditës je me atë humorin gri dhe që nuk ka alkohol që ta këthen atë sjelljen normale. Pastaj vinë këto që, si thush ajo që tha, ti vazhdon të punosh, pa mështë si e me atë humorin gri, por kur shef që pritë se 3-4 smurët e tjerë që vinë në basë shkojnë shumë mirë, ajo është si punë, një punë melhemi që të këthem të asaj të... Po ajo që kur shef andra me smurët, që mbaj që të qofë, nuk është fërë të këndshme. Doktor Marsh, je shprehur se në mjekësi, nëse standardet dhe pagat nuk janë të larta, ka rëshfete. Të jesh i ndershëm në një shoqëri të pandershme, do të thotë të urrehesh nga të gjithë. Na thuaj pak, a vlen kjo si pas jush edhe në Shqipëri? Well, I was mentor and I were talking about this. Unë dhe mentori ishim duke biseduar për këtë çështje duke ardhur këtu. Unë them që drejtësia fundamental to a i cili është shumë rëndësishme për një shoqëri të lirë, varet në të paguarit gjyqtarët njëta shumë parash që të mos duan të marrin rushvet. E njëta gjë vlen edhe për mjekësinë. Pacientët janë kaq të dëshpëruar për shërbim dhe doktorët korruptojnë shumë lekt. Pacientët paguajnë kaq shumë para për të trajtuar për shpresë. Pra është shumë e rëndësishme që doktorët të paguhen mirë. Në mënyrë që kur të vijë vendimarrja për të marrë parat ekstra nuk do të ndikohet. Nuk ndikohet nga parat të mjekësinë gjithmonë afër në përreth gjithë botës dhe nuk mund të largosh nga kjo gjë. Sepse mjekësia është një punë apo është një biznes? Është pak ka të dyja. Ka të bëjt me gjetur një balancë me këte. U mendoj që shumica prej nesh, kur jemi student të mjekësisë, kur jemi doktor të ri, shumica prej nesh duam të ndihmoj pacientët, për shumica prej nesh një profesion, një shërbim, por shumë doktore humbasin këte, ndërkohë që kur kalon koha. Dhe nëse punon në vende shumë të varfra dhe kam shumë përvojë duke punuar në Ukrainë, ku sistemi i mjekësisë është në gjendje shumë të keqe. Doktorët nuk paguajnë thuajse asgjë nga shteti. Ato duhet të paguajnë me rushvete nga familjarët dhe nga pacientët. Dhe problemi këtër se nuk rregullohet diçka, nuk ka asgjë transparente. Kështu që pacienti shkret nuk di se sa shumë duhet të paguajnë dhe doktorët mund të shfrytëzojnë pacientët për shkak të kësaj gjëje. Në shumë shtete të tjera si Anglia, ne kemi doktor privat, kemi mjekësi private, përveç se mjekësisë shtetërore, por doktorët paguhen me rushvet dhe të gjithë e dinë se sa shumë para paguhen. Dhe në këtë mënyrë gjëja tjetër më mbira. Po të marrësh një referencë tjetër, që është një libër i shkruajtur në vitet 30, George Bernard Shaw ka qenë shumë majtas, socialist dhe komunist biles në atë, po ta vesh.
edhe ka shkruajtur një libër që është një guide për gratë inteligjente. Po ta lexosh, ta shohësh në cover, thotë ky flet për gratë, për këtë jetën fashion e grave. Në fakt ai bën analizë shoqërisë angleze. Edhe ai thot shumë këtë që stresor. Që në qoftë se doktori nuk mund të paguhet njësoj si një në shredu, për gjithë ato studime që ka bërë, gjithë ato punë që ashtu, ai duhet të jetë shumë mirë i paguar që të jetë normal në jetën e tij. A justifikon kjo gjë gjithçka ndodh me shëndetin tonë, që do thotë nëse ka ryshfet në vendin tonë, në mjekësi, do të thotë që pagat janë të ulta, standardet janë të ulta? Po sapo ta thotë që është të thash shembullin e Ukrainës e kësaj, do të duhet ato po çofsh ato tabelat e pagave, kështu që del kollaj konkluzioni. Është e thjeshtë domethënë, kaq e thjeshtë është. Po kaq e thjeshtë është, nuk është. Patjetër që po që është e thjeshtë. Megjithatë, në këtë libër doktor Marsh ju keni ardhur pak ndryshe. New York Times ju përshkruan si etik realist provokues, por në fund të libri kësa radhe, ju jeni me një pauzë të mendimit. Pse kësa herë ndryshe? Sorry, what is different about the second book? Yeah. Yes. Well, I'm reaching the end of my career. Unë jam drejt fundit e karrierës time. Gjithmonë e kam dashur mjekësinë. Gjithmonë e kam dashur neurokirurgjinë. Kjo ka qenë jeta ime. Të ndonjëherë mendoja se duhet të paguaja për të bërë këtë punë. Ka qenë një dashuri shumë e madhe për mua dhe është e vështirë t'i lësh të gjërat të kalojnë. Unë jam 68 vjeç. Nuk ka një moshë kur del pension në Angli tani, por unë jam larguar nga koha në puna me kohë të plot. Unë isha shumë i zemëruar me burokracinë që kishte spitalin dhe thash, "Ok, kaq ka qenë mjaftueshëm për mua." Ka patur reagime nga pacientët dhe ka patur reagime nga kolegët tuaj mbas librit të dytë? Qoftë edhe nga pacientët. No, not particularly. Nuk ka pasur ndonjë reagim të veçantë. Libri i dytë kishte kritika mjaft të mirë në Angli dhe në Britani. Libri i parë ishte pak revolucionar, mund të them. Dhe shiti, mund të them, thuajse 1 milion kopje për rreth gjithë botës. Por tani, për shkak se është kaq i suksesshëm, shumë doktorë të tjerë janë duke shkruar libra të ngjashëm. I'm blamed for that. Dhe unë fajsuar për këtë gjë. Dhe jam krenar në fakt për të fajsuar për këtë gjë. Kështu që libri dytë apo deri në një treg ku ka dhe libra të tillë të tjerë të sinqertë, por libri im i parë mendoj se ishte i pari në llojin e tij. Kështu që në librin e dytë ka të bëjë me mjekësinë. Ka të bëjë me disa histori lidhje me mjekësinë, thotë se pse u tërhoqa, flet për eksperiencat time në Nepal, në Ukrainë. Por gjithashtu janë tre kapitujet e fundit lidhje me eutanazinë, e cila është një pyetje që është gjithmonë të kushtuar në vendet europiane. Mirë, ne folëm sot mbi librin e dytë të profesor Dr. Henry Marsh, që quhet Rrëfimet, jeta si kirurg i trurit, përkthyer nga doktor mentor Petrela. Ishte jashtëzakonisht kënaqësi si gjithmonë që ju kishim në studio. Edhe shumë suksese punë të mbarë, edhe sa më pak gabime, sa më shumë arritje dhe suksese. Faleminderit. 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 Miq dashur, ne rikthehemi vetëm pas pak në program, qëndroni me ne, mos u largoni nga ekrani. Në një moment të jetës besoj që shumë kush ka qenë në kërkim, në një kërkim shumë special në fakt, në kërkim të burrave të vërtet. Nesër dhe pas nesër, në orën 19:00 në teatrin Turbina, mund të bëni pjesë e një udhëtimi artistik me artiste në gjermane Katherina Mashenka Horn dhe ekipin e saj ndërkombëtar, por edhe me të shumë dashurën edhe shumë njohurën ton Emma Andrea. Shfaqja e cila luhet për herë të parë për publikun shqiptar, do të jetë një kombinim i kërcimit dhe teatrit me temën e diskutimit Jam burr. Do të jetë një ngacmim i vërtet, do të ngacmoj publikun, do të ngacmoj audiencën për atë se cili ka qenë një diskutim i kudo ndodhur i shumë kujt për
mënyrën se si ndahemi mes burrave dhe grave, por edhe asaj se çfarë është e mundur të bëhet me emancipimin e vetëm e njërës palë, që nuk ndodh përgjithsisht. Nëse burra do emancipohen, paralelisht do të emancipohen bashkë me gratë. Prandaj dhe ne këtë mëngjes në studio kemi dy provokuset e vërteta të këtyre ditëve në turbina, Emma Andrean dhe Katharina Mashenka Horn, koreografën. Mirë mëngjes, mirë se vini në program. Mirë mëngjes. Tani fillojeni pak më herët tjetër. Herë tjetër më herët. Do kemi shumë parasysh. Nuk ka burra, do të thonë që të bërtitet. Burra ka, po të vërtet. Po pra, të bërtitet që kemi nevojë për burra në sensin duhen më shumë burra. Jo kemi nevojë personalisht për burra. Po edhe se nuk është se skeni. Na e shpjego pak këtë pjesë. Tani na e nda pyetjen se do jam dhe unë ftuar sot. Po ja, janë tre pyetje bashkë, mi zbërtheni meqense jeni tre. Jo realisht, pse ky titull? Jam burr. Pse kjo titull besoj të takon Katarinës, sepse kush të doj nga ju? Një proces që ka vite që ka filluar. Okej, okay. Katarina, pse jam burr? Okay, sorry, I need to catch up. Because it's a question mark. Është me pikpyetje në fakt. The real man or burrat e vërtet apo jam burr? Është me pikpyetje dhe pikçudice. Jam apo se jam burr? So am I or I am? Është në me interpretim, lexohet në interpretim. Yeah, that's the question or what it even is. And kjo është pyetja apo si do të jetë, dhe mendoj se është një pyetje, një çështje, një përgjigje shumë individuale lidhë me pyetjen. Pra titulli është më shumë një pikpyetje se sa një deklaratë, një pohim. And this is what we are doing. Dhe kjo është ajo që ne do të bëjmë duke bërë disa pyetje. Në fakt se është ose është një ajo që thotë Katarina, shumë pyetje, çfarë të bën burr? Po, prandaj bëra shumë fjalë. Se cili ka përgjigjen personale. Dhe i referohemi për prototipit, le të themi, të burrit të vërtet, të shumë diskutuar. Të shumë diskutuar, të paktën për sa i takon Ballkanit apo jo. Patjetër. Të Ballkanit dhe ky është një vështrim, si ka filluar rrugtimi i Katarinës, po flasun me qenë se është. Po, një tani më edhe nga afër procesi. Një rrugtim i Katarinës në Ballkan, sidomos të raportin burgruar, besoj se në shumë pika ngjajmë dhe me atë që ndodh në Evropë, ndoshta në kohë nuk jemi të njëjtë, por në fenomene jemi të njëjtë, besoj të janë të njëjta, dhe këto reflektime të Katarinës dhe të grupit saj të punës të artistik e reflekton në skenë. Prej disa vite, sa vite jam burr? Që e proceson dhe jep shfaqen. This 2015. Ka 15 vjetë, okay. Që nuk është një gjë, është kjo rrugtim, edhe besoj se do të vazhdoj si rrugtim. Këtë radhë, ndoshta prej eksperiencave që ka patur Katarina, kërkon të ketë edhe një person të mesit midis publikut dhe sepse është një shfaqje që ngjall diskutime. Herën e parë kur është dhënë në Shqipëri, unë kam qenë nga ato që kam diskutuar. Edhe në këtë rast ndoshta edhe Ema si person është ai që do përpiqet të bëjë këtë lidhje midis publikut dhe asaj anës artistike që ndodh në skenë krijimtarisë. Po në fakt na kuriozon, me thënë të drejtën, kjo pyetje që absolutisht provokon vëmendjen e kujdo që e dëgjon, i gjithë publiku do të jetë kurioz për të kuptuar se çfarë do ndodh në atë skenë dhe se si do të ngrihet kjo pyetje duke konsideruar faktin që pjesa është me koreografi, domethënë vjet jo në mënyrën klasike. Kjo është një shfaqje se besoj Katarina do përgjigjet, që ka lëvizjen në skenë, por ka dhe fjalën, vjen dhe në anglisht, vjen në shqip, fjala dhe ka tre meshkuj dhe një femër. Femra ti tre është poshtë. So how the beginning in for this pra process or fillimi i këtij procesi apo konvështrimi është kur bën një pyetje se çfarë është, kush është një burri i vërtet? A rriten burrat si fëmi, që kur janë fëmi, qëfar tjetër jebet si një informacion, si duhet të jenë burë, duhet të jenë të fort, burë duhet të jenë guximtar, burët duhet të meren me kujdese për shtëpin, dhe nëse shkoni me gjitha këto,
me gjitha këto stereotipet dhe ide dhe thjesht reflektoni në realitet, tek realiteti se dhe se çfarë burri del nga gjitha këto ide, atëherë ky është fillimi of the journey on the fillimi i udhëtimit në shfaqem dhe fizikisht ju mund të ta tregoni këtë shumë mirë gjithë këto stereotipet. Dhe shpesh kur shikoni diçka në mënyrë fizike në vend që ta mendoni për të, mund të prekeni në një mënyrë tjetër. Absolutisht. Tani në kuadër të tetorit gjerman organizuar nga ambasadat gjermane në Shqipëri, jam burr. Apo si? Jam burr. Në Arturbina, në datat dhe njerë, në orë 19. Nesër dhe pas nesër. Nesër dhe pas nesër, që bje 31 dhe 1 në orë 7. Nëntor, në orë 19 e Arturbina. Katarina, shumë shpejt, do të ketë një përgjigje për publikum kur të dalin nga sala? No. Ja. Okej. Okay. Mirë, mish dashur, ne kemi pritur në fund. Vetë do të jesh faqe të japi përgjigje. Tash të vi me qep. Me qep hajde. E mbyllim këtu se kemi futur dhe siglën. Ju përshëndesim shumë edhe kalofshin ditë këndshme bashkë. Ne tani do të themi gjithçka ju nuk dëgjuat në lidhje me mendimet tona për javën e sotme. Edhe mos harroni, bëni burra. Ne mos harroni burra.